Andiamo tu là. ma tu vorresti la crampa? Ma voi, posso giù che sta si c'è il motore tepe. Scusa di Guarda, dirti. hai Vorremmo o ciovalone. Ej, njoni smo kome ta boni snaj. E voglio stare, ne Forse, sta tu non giù il mo, eh? Tu fai un dire c'è un ciuna. Gusti, Nuk snaj, për po dhe ku që qëtash Toj në njerë Ti jetë fare ndirë, kusë va kusë Ti vendi pa pjohë Ndi ju ka manqurja Bravo, Benjes Ne fai che con l'Italia le Gan E per l'Italia per te me la lì Relax Posso morire se mi mordi io e flakran Ne flakta në besti Ti me mordi io Do të flak Ate ti me om bistri të sekund Mund që E rune funin, rune funin Do të? Flak të tua do të mund që nëse ti do me mordi Jo, këtë të te qërë, kër fitaj une e pa në te Rune funi njërë, se snajpë ko Ta ko fi nga orë në bësile të në sekundë Vësë ka u bërë kërkosh Që i ka dojë më që, për të utë është ala idja Ha? O, më së të dojë, më së të dojë Më prim, këtu A di që më mdojë që si para Allahot këtë dojë E salam, hu e gjakurin dhe atin Ja Allah Që në fund, Gjulian O, Rune Shpitoj! Pa stresi. Dhe, Rune! Më së të, kur që kam shumë. Që shë e ku lujen? Yes! Yes! A di si ai barra, si ai barra e le je po, a? Dhe të dikë shumë. Ti të të nga. Gon, të të nga. Ti të nga. Ti të nga. Po, ta di e la. Nga së a? Po, loj, në pesa bojt, Ta një dhe zhive në flakërën A për të nga për të duhet Oke, ora në kotër, sa va kena me lunë një lunë Gje Që jena qut E, falim dhe shumë A, do e një këtë bas Po më në po dole A të mujë mëre A për të, e, a për të me të mujë Mujë të ullë qënë kom, a të ullë Ullër, që për këtë gjë me të mujë Qënë kom, hajë qënë kom Qënë a u qënë vanë kom E dini ju kur qënë anë në kohë, që shë kam qënë, këtë lojka. Tëhtë, lak, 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 lak. Lak, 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 lak. Lak, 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 lak. Pasat bolë e zëtë, që shtë më të ishim kënau qa. Që, e... Po, kanë virit. O, përim, po, shkrujt dhe une, oj. Në kohë, përim. E, bërë një një bërë 4-5 4-5 mi i bërë Një me? Po Fajmë dhe dhe zi Vesë qonë të 3.000 followers në kanon Ka o zemën O follow bërime, follow Hadë, hadë, shko bja kalu Që të një nga të mirë So i kukë Ka të të gjërë të i kështot Edhe një mirë 700 e në zonë Një që një banë Unë e kërë i në të të me të marë Yes 50 i bjerë, për shësën jemi vëgjë O përrim, edhe unë jemi vëgjë, që? Që du? E di dhe mojë, më po ma qërë Që di, ra, që unë? Sa me mri rizën Gjeta pandirë shumë O përrim, na jena të vëgjë, po jena tomëll A ke po tomë na të ujë? Tomë, vëllë Krej që ashtrisën mas në ime Po, a ke po femë në shku që shumë të rëpë Aja e modja gjinojt hës, hëllë për pora, hëllë për mas A dhe qune, ja për morë me që t'loj A dhe ke, oj blerin, blerin t'i valoj bu me je A Allah që a je blerin t'e O t'i blerin i lokom, lokom zama, lokom Lokom Në shpo thëmë kejtë fërë në tjenë që ashtë të të vota që janë që asë Oj ma qërë më së të që e kam gusti këto Për shëndetje snajperiste Me loqe
flakën shumë bukur. Valoj, unë pëtë khadze sa të gusti, unë e me u plia. Vesh që gusti së pëdeli këtë dyshi. Se më t'i s'ke të ziva. O, zot. Allah, la, këtë nëse me këmë e ta. Të një dzu. Aj. Të përdoj. Koma, ullër. Una? Ja, jo, unë e me ty po keshi. Ti po thosë pëdeli këtë dyshi. A dhe? Po, ma interesantë me jështë dyshë. Sko, e kam po dhe edhe e këdhjesë me po si për mujnë a keqë. Por a, falem bërë. Lora, falem dhejtë. Lora, a Lora, po mi. Mi pja thamem. Mëmë. E, gëgë. Bërëm, që pa thëtë bre? A prej që apë ndërët? E, që që apë jëtëm i u e djeve, pa i fu Lewis, nuk më një me fitu. Këtë që fëllë Lewis. Nuk i folë. A dhe fitoj. Alla, bila, së pakohë sen. Sapër. Njës, këra kujden së pëndë. Valla, për më dëmë këtë se... Shkumë? Për më nëmë që e hëpë ma? Bekër orgi! Jërë goste. Ha? Jërë, këtë të gost. Po, po, goste, që sa dhe si dhe taj? O, së më në gërë? A, po, hajri, shumë. Besko, fërëm dhe. Vërësha, fërëm dhe. Dhe me njësë këjtë bashkë, këjtë bashkë. A dhe njësë përshkaj për një milion lojkë, hajde këjtë bashkë. Tu nëjë që shtu valojkë. Dhe i ka një gjyshi bojna. Këjtë bashkë. O, pikër urgi, suni. Që shenë atë në vëzhiva dhe marë atëm përshkëra. Këtë po? Këtë me dhe këmë përshëndetje. A dhe njësë këjtë bashkë fund. Snajp! Just. Falili. Jeta, falim dhe të. Jeta, lirëm thonë që falim dhere. A di kur fitan jo? Bekër urgi. A po dhere mi u di kur fitan jo? Kur të rritë na une. E, stashtë. Po, rritë në rritë në të kërria.